Të panumërta kanë qenë urimet dhe mesazhet e shkëmbyera midis besimtarëve myslimanë dhe jo vetëm, me rastin e festës së Fitër Bajramit. Në urimin e tij, imami i xhamisë së madhe të Durrësit, Ervin Qylafku, shprehet se lutjet e tij shkojnë Zotit të Madh për të sjellë mirësi dhe begati në çdo familje. Duke sjellë në vëmendje ngjarjet e rënda të ndodhura së fundmi në Jeruzalem, përfaqësuesi i myslimanëve në qytetin bregdetar lutet ndër të tjera për siguri dhe qetësi, duke shpresuar te ndërhyrja e liderëve botëror për të qetësuar trazirat në xhamin e tretë për ngarancia për besimtarët myslimanë. I uroj të gjithë besimtarët musliman, gëzuar Fitër Bajramin. I lutem Zotit të Madh që ky Fitër Bajram të sjellë mirësi dhe begati në familjet tona. I lutem Zotit të Madh gjithashtu që ky Fitër Bajram të sjellë siguri dhe qetësi për të gjithë muslimanët në mbar botën. Dhe nuk harroj që ta lut Zotin e Madh që duke shpresuar fort edhe tek udhëheqësit në mbar botën që të ndërhyjnë për të qetësuar trazia që bën në xhamin Aksa, në xhamin e tretë për ngarancia për ne besimtarët musliman.